turistike kemi... malore në qendrën e Elbasanit, them Gjinar, Steblev, Fushtudën, këto që po më vijnë në mend tashmë. Ka le të themi rezervime, janë rezervuar bujtina që janë atje? Bujtinat e Gjinarit, por edhe Funari ka pasur rezervime duke na surprizuar të gjithë, ka pasur rezervime edhe Funari, pavarësisht se okay, nuk ofron një mori shërbimesh shumë të mëdha pasi është një zonë që është zbuluar së fundmi, ka pasur rezervime nga qytetarët, jo vetëm Elbasanas, por edhe ata qytetarë të cilët kanë ardhur dhe kthehen për të festuar në qytetin e Elbasanit, ndërkohë që dua të theksoj se Gjinari është i gjithë rezervuar për festat e fundvitit, si për kishlindje, ashtu edhe për vitin e ri. Të gjithë bujtinat në atë zonë na bëjnë me dije se janë të rezervuara, janë të mbushura me rezervime nga qytetarët të cilët preferojnë të festojnë në atë zonë. Dua të theksoj që veç këtyre zonave, edhe në zonat të tjera, si përfshirë këtu edhe Fushtudën e bashkisë Librazhdit, ka pasur rezervime të shumta, kryesisht edhe për shkak të dëborës që në atë zonë është e shpeshtë dhe shpeshojmë shumë që edhe në natën e ndrimit të viteve, por edhe në vigjilje të kryshlindjeve të ketë, pavarësisht se koha e bukur për kryshlindje nuk ka borë, kjo është e sigurt, për kryshlindje nuk ka borë, për vitrin ndoshta duhet presim. Okej, Lira, shumë faleminderit, gëzuar kryshlindjen ty dhe gjithë besimtarëve të kryshterë. Po, patjetër. Në lidhje me një problematik të vogël që Elbasani nuk është përgatitur në këto ditë festash, është një trafik i rënduar jo vetëm gjatë gjithë ditës, por edhe në mbrëmje, duke pasur një mungesë vajbasi, dua të theksoj që Elbasani ka qenë i paralizuar nga trafiku, jo vetëm në hyrje-dalje të qytetit e Elbasanit, por edhe në qendra apo në rrugët kryesore të tij, është e pamundur të menaxhohet trafiku për shkak të kthimit të emigrantëve, por edhe qytetarëve të cilët e përdorin si nyje lindëse për të shkuar në qytetet e tjera. Elbasani, pavarësisht gatishmërisë që ka treguar policia Elbasanit, por edhe policia bashkiake e qytetit e Elbasanit, sërish ka qenë një trafik rënduar, çka ka bërë që qytetarët të shumë të shprehin shqetësimin e tyre për mos marrjen e masave apo edhe për mos menaxhimin në kohë të gjithë kësaj situate. Ndërsa pjesa tjetër është një atmosferë festive përveç trafikut në qytet. Okay. Elira, shumë faleminderit edhe një herë, gëzuar të gjithë besimtarëve të kryshterë të qarkut të Elbasanit dhe ty personalisht. Faleminderit shumë.